Gjendjen e kanalizimit të zonës e ishkënetës e Sharand. Ata janë blokuar nga inertet e hedhura tradicionalisht në të, që janë shtresëzuar tashmë ndër vite. Madje kanë krijuar një amalgam inertësh dhe plastikësh me sureve të zezë dhe prerave. Banorët shprehin shqetësimin e tyre për lëndjen e mëshirë të fatit dhe theksojnë frikën e tyre të përvitshme për ndonjë epidemi të mundshme që mund të vijë me afrimin e ditëve të ngrohta të verës. Dhe bëjnë me faj edhe banorët që nuk tregojnë të kujdesshëm në hedhjen e mbeturinave, por për stabilizimin e gjendjes ata kërkojnë të ndërhyjë shteti. Situata vin edhe nga ne, pak të papërgjegjësi, po vin edhe nga bashkiesa. Sot bashkia bashkiesa që tu kanon njerëzit e marrin kesa i lçojnë këtu kesa. Vin nga dy krahat kjo punë. Bashkia do të bëjë punën e vet, edhe ne punën e vet. Siç e shihni vet, këtu jetojmë, fëmijët këtu kalojnë, gjithë mbeturinat e lagjës janë aty. Po s'plasin e epidemi, nuk e di se si, nuk e kemi idenë. Se për bashki e për shtet, këtu jemi të marru. Ma mirë të bëjmë atë anijen atje ke tora, se sa të bëjmë këtë. Në këtë sektor kanalizimit janë të blokuara, por në zonët e tjera është nërhyrë për t'i shblokuar, por prerët e nëzirë nga kanalet janë lënë në mes të rrugve, duke kryuar vatër të reja ndotëse, tashme jënë kanale, por dhe në rrugë.